Amy. Herzlich willkommen bei Baschkime. Wir sind ein Kulturverein. Uns gibt es seit 2009. Uns gibt es in diesem Fall etwa knapp 14 Jahren. Die albanische Schule nebenan, wo wir sehr gut zusammenarbeiten und wo wir eben eine Plattform für alle Schüler zu Ostermundigen sind. Die gibt es eben seit 32 Jahren. Nachher haben wir etwa so um die 100 Mitglieder, die wir aktiv betreuen, und die helfen alle gerne mit. Also die albanische Schule wird sich noch sehr schnell gerade nachher selber können vorstellen. Wir wünschen euch einen schönen Abend und ein schönes Fest zum Mundigen. Und geniessen unsere Show. Herzlich willkommen bei Baschkimi. Merci vielmals. Të dashur pjesëmarrës, në nxënësi të shkollës Shqipe në Ostrëmontigen, para jush do të prezantojme disa vargje të shqiptarës Gonxhe Bujaxhiu, që nga bota njihet si Nëna Teres. Liebe Gäste, die Schüler des albanischen Unterrichts in Ostrëmontigen werden Ihnen ein Gedicht vorspielen, geschrieben von Gonxhe Bujaxhiu, welcher selbst eine albanische Herkunft hatte und auf der Welt etwas besser bekannt ist als Mutter Teresa. Faleminderit, danke. Bujaxhiu, Nëna Teres, është lindur në Shkup me 27 gusht 1910. Gonxhe Bujaxhiu, shpetër Motër Teresa, vurdam 27 august 1910 në Shkup geborën. Eine Chance, Kappe, das Leben ist eine Chance, nutze sie. Jede ist eine Bukuri, adoroje, das Leben ist Schönheit, bewundere sie. Jeder ist Bekim, Shioje, das Leben ist Seligkeit, genieße sie. Jeder ist Ander, bei der Realität, das Leben ist ein Traum, mach daraus Wirklichkeit. Jeder ist ein Speed, per Balaye, das Leben ist Herausforderung, stelle dich ihr. Jeder ist die Tür, Krühe, das Leben ist Pflicht, erfülle sie. Jeder ist Loje, Luaje, das Leben ist ein Spiel, spiele es. Jeder ist der Schmuer, Kuide Superte, das Leben ist kostbar, gehe sorgfältig damit um. Jeta është të pasuri, lërsoje, das Leben ist Reichtum, bewahre ihn. Jeta është dashuri, jetoje, das Leben ist Liebe, erfreue dich an ihr. Jeta është Mister, zbuloje, das Leben ist ein Rätsel, durchdringe es. Jeta është Premtim, boje, das Leben ist ein Versprechen, erfülle es. Jeder ist Stimm, Kaloje, das Leben ist Traurigkeit, überwinde sie. Jeder ist Kim, Kendoje, das Leben ist ein Himmel, singe sie. Jeder
Jeta është luftë, pranoje, ta slepeni stajnë kampë, akceptireji. Jeta është aventurë, rezikoje, ta slepeni stajnë abentoje, vage es. Jeta është... Das Leben ist das Leben, verteidige es. Festa Ostermundigenit është një fest e cila mbahet çdo vit në këtë në fillim të shtatorit. Është festa e qytetit të Ostermundigenit, kështu që ne bashkë me shoqatën, në realitet në fillim është paraqitur shoqata kulturore shqiptare Bashkimi. Për arsye se i kemi bashkëpunime shumë të ngushta, çdo aktivitet e bëjmë përbashkët dhe në bashkëpunim jemi paraqitur me disa pika. Kështu që shkolla Shqip është paraqitur vetëm me një pikë që do ta kuptonin edhe zviceranë, se ne edhe nuk kemi pas publik jo vetëm shqiptar, po kemi pas zviceran, italian, të gjithë nacionaliteteve të cilët jetojnë këtu në Ostermundigen. Kështu që ne vendosëm që ishte ideja ime që ta marrim poezinë Jeta, të shkruar nga Nëna Teres, Gonxhe Bojaxhiu. Edhe në pika të shkurtra e paraqita me nxënësve e shkrova që nxënësit ta paraqesin para gjithëve se ajo është një shqiptare e lindur në Shkup. Dhe ne e dim Gonxhe Bojaxhiu, ndërsa zviceranët dhe krejt bota e din si Nëna Teresë. Edhe ishte qëllimi që poezia të recitohej në të dy gjuhët, në gjuhën shqipe dhe në gjuhën gjermane. Kështu që edhe publiku e pëlqeu, ishte në përcjellje të një nxënëse me gitarë, dhe recitimi në realitet më shumë ishte lexim, po edhe nxënësit ishin përgatitur, por megjithatë e patën librin që është e shkruar Jeta dhe Vepra Nënës Teres përpara, e me qëllim edhe atë për që zviceranët dhe nacionalitetet e tjera që jetojnë këtu të shohin se neve jemi një popull të cilët jo vetëm dim të flasim shqip, po dim të lexojmë dhe të shkruajmë shqip. Ne dim të kemi libra, neve unë mendoj, jo mendoj, po edhe ashtu është që libri është ai, ose është dritarja që mund të shofish gjëra të pafundme, që të thotë që mëso shumë gjëra. Prandaj, libri nuk duhet të hiqet nga dora, po kemi edhe thënjet e Nënës Teres janë me shumë domethënie, në qoftë se me kujdes bëjmë analizën e tyre, kanë të me thonë një të madhe, veç titulli Jeta tregon shumë. Kalon shpi, kalon batane, kalon motra e vlazni, e kardun kur për tije. Kalon motra e vlazni, e kardun kur për tije. Irun mohati mërbej
shtirane Se u pin batonin tan Se kurveti o shtirane Që ne dy si organizata bashkëpunojmë shumë ngushtë me njëra tjetrën. Do të thotë kemi në shumë të rasteve aktivitetet i kemi të përbashkëta edhe prezantohemi bashkë. Sot ishte një ditë shumë e mirë, realisht filloi me shi dhe ne ishim të preokupuar se si ka më qenë koha se sa do të vinë njerëzit ta vizitojnë festën, mirëpo për fat koha u rregullua dhe ne mundëm ta ti organizojmë gjonat ashtu se si kemi planifiku. Më tanë gjithë ka funksionoj njërën, mendoj më të mirë të mundshme. Pushët e gjana me lule, që kanë dërmend ditë natë. Ju kanë dërmend ditë natë. Kur në qojnë zonin e nënës, që shenën qenë që kopen, blegerin dy t'i herë dhe i kërë e mërden. Blegerin dy t'i herë dhe i kërë e mërden. Oj Kosovo, oj nana ime, donë se javo i mërguar, dashni tonë të zemra, kur se kam haruar. Dashni tonë të zemra, kur se kam haruar. Ashtu dhe kjo zemra ime, me lento tek jam me mua, vjer me mprap me dëshir, atje ndër vizet e tua. Vjen me mprap me dëshir, atje ndër vizet e tua. Oj Kosovo, oj nana ime, donë se jam o i mërguar, dashnin tonë dhe zemras, për intervistën, duke qenë se ne jemi prindër të rinj këtu në Zvicër prej 3 vjetësh, kemi pasur kontaktet e para me shkollën shqipe, jemi të lumtur në fakt që ekziston një kontakt i tillë dhe nëpërmjet shkollës shqipe vendosëm kontakt edhe me shoqatën Bashkimi. Ajo që është karakteristikë si e shkollës shqipe dhe e shoqatës Bashkimi është që të dy janë shumë të gatshëm të bashkëpunojnë, janë shumë të hapur për të gjithë shqiptarët që jetojnë këtu në Zvicër. Edhe bashkëpunimi sjell gjithmonë sukses dhe është shumë i frytshëm. Jo vetëm aktivitetet të tilla, por shoqata, ashtu dhe shkolla janë të interesuar që jo vetëm të fokusohen te fëmijët, por dhe te prindrit e fëmijëve duke organizuar aktivitete të ndryshme, jo vetëm për fëmijët, por dhe për prindrit. Ne kemi shkuar edhe në Europa Park, shpeshherë kemi bërë mbrëmje familjare dhe fëmijët janë argëtuar, gjithashtu dhe prindrit krijojnë ato njohjet me njëri tjetrin, dhe janë bashkimi bën fuqin me pak fjalë. Unë në fakt i bëj një thirrje të gjithë prindërve që jetojnë në Bern, në kantonin Bern, që t'i çojnë fëmijët
të shkolla Shqipe, pavarësisht është në Ostermundigen apo ku, dhe të bëhen pjesë gjithashtu e shoqatës bashkimi, sepse ne na mungon vendlidhja jonë, po duke pasur njëri tjetrin, plotësojmë ato boshlloqet në lidhje me mungesën e atë dheut. Aus mehr Bruch hab ich doch hier vorne ein bisschen Platz. Okay. Paracita me kongë dhe valle, kongët qenë prej kantarëve tonë, që janë në ansambël, kurse une u paracita me kongë dhe valle nga ana e Tëtovës, Gostivarit dhe Rafshit Kosovës. Por, ka pas edhe valle Tropojës. Po për arsye se bina nuk ke mirë, për me valzue mija, atëherë e shkurtova programin për gjysë edhe e krytëm me kongë dhe valë. Për mu, një përshtypje shumë e mirë për ata syje se e pritën shumë mirë publiku, pa marë për asyjë kush kanë qenë, se si një fësha, e kanë pritë shumë mirë. Se veshja kongëtare, sidomos edhe kongët dhe valët, janë shumë atraktive kongët e tona shqiptare. Zemrën ta kam falë Djeti se ëndra ti kam falë Do kaletë bëhet qelë Dhe ti letë bëhet djelë Mos arro e imja je Sarro e ti
si E me vuzë moj si qeshi E ja beli të ta marë O moj se më rojë Moj violinë me sytë e si E me vuzë moj si qeshi E ja beli të ta marë O moj se më rojë Fjallëve tua gjithë mund ju beson Brendimet e mila si haroj Do kale të bahet qel Dhe tile të bahet vjel Mos haroj e imja je E imi aje Moj vjondil me sytë e zi E me vuz moj si qeshi E ja veli të ta marë O moj zemëro Moj vjondil me sytë e zi E me buzë moj si qëshi E ja beli të ta marë O moj se mërë Parenderit Sot, dhe më thonë, jam prezentu me disa pika muzikore Realisht kanë qenë dy pika muzikore, po pasi që programi ke i bukur dhe atmosfera ke e mirë, vazhdume edhe për disa këngë tjera. Është privilegj të punosh në Shoqatën Bashkimi. Unë personalisht jam pjesë e Shoqatës Bashkimi parafërsisht 10 vite dhe kam një eksperiencë, do me thonë, të Shoqata Bashkimi. Sot ka qenë një ditë e bukur dhe një manifestim shumë i bukur edhe prej publikut. Ne, si orkestër, u paraqitëm me disa këngë popullore. Kolegu i këndoi një 2-3 këngë Armendi. Mund të takojmë në zgjodha, oh, Mari Maria, një këngë në flenë mirë në repertuarin tim. E zgjodha këtë radhë me interpretu këtu para publikut. Mendoj se publika ka ngele e knafshur me interpretimin tonë, kolegët i pata këtë në disponim, dhe është zoti feston edhe festa tjera. Ishte një program, më thënë, live? Po, 100% live ati parë. Pas një farë, nuk ishte ti involvu me gjona kompjuteristike, që fari dhënë. Këtë ishte si e shifshi, pas një farë maske, që fari dhënë. Programi ishte live, pas një farë modifikimi, kështë akonë. Kur gjo, si e shqipëni që shto është? Programi gjallë. Programi 100% është që shto. Këtë valendit, nëse këtë të është diçka lirisht? Nuk shë thomë, i përshëndeti atë ndigjuse që do ta ndjekin programin që keni inqizu. Më falimderit juve, si gazetar, falimderit edhe tjerve dhe që ishin prezent këtu sonde. Atëherë, une ju përshëndes gjithve, po ashtu përshëndes Shoqatën Bashkimi. Kisha mundësinë sot të marrë pjesë në këtë vend. Nostër Montigen, jam edhe banurja së Montigenit. Une mora pjesë me sint, muzik, kom organizu edhe shoqnin e muzikës për Shoqatën Bashkimi, edhe në të arshmen do të organizoj pa fund, edhe ju faleminderojmë shumë që na u ka mundësu kjo mundësi, të ju të regojmë edhe shteteve huja së shembol në Zvicër këto, që edhe na jemi të integrum, organizojmë shumë sene edhe për fëmi, edhe këta në shofit, se qka po organizojnë na
edhe sa kemi dëshirë. Për mua është një veçantie knaqësi e madhe, edhe fëmijët e mi kanë marrë pjesë këtu, edhe në bazë shkollës Shqipe ose Montigen, po ashtu edhe me muzikë, pikë muzikore. Kjo na u mundësu mbas shoqatës bashkimi. Ju kisha faleminderu gjithve, edhe shpresoj se edhe në të ardhmen do të ketë edhe organizime edhe më shumë. Sidomos kjo është shumë e mirë edhe për fëmijët e tanë, për tashmën që ta dinë kulturën e vetë, traditët e tona që shikim, që mos të harrohen, që në këtë vend ku po rritmi që shpo jetojmë, po ashtu edhe shkollën Shqipe që ishte sot këtu në Ostermundigen morën pjesë me recitime. Kjo është shumë diçka e madhe, maksimum për mu personalisht, që po mundohet shoqata bashkimi, po ashtu edhe shkolla. Edhe na çka ke mundësi do të mundohemi edhe në të ardhmen me kontribu për shoqatën bashkimi. Do marë qitë të nore do dalë për gjatë, aman shokolloj, aman, aman. Do marë qitë të nore do dalë për gjatë, aman shokolloj, aman, o jaman. Hejde! E qivëtë në kra, me gjitha gatë, aman shokolloj, aman, aman. E qivëtë në kra, me gjitha gatë, aman shokolloj, aman, o jaman. E qiftja ban, sa gari ham, aman shokolloj, aman, aman. E qiftja ban, sa gari ham, aman shokolloj, aman, o jaman. Amali do për bjet, aman shokolloj, aman, aman. Ai, qënë gjitha amali do për bjet, aman shokolloj, aman, o jaman. Saranga moj del vine, e mushta prishi moj bukurine. Moj saranga moj del vine, e mushta prishi moj bukurine. O moj saranga, o moj del vine, e po kushta prishi moj, o moj bukurine. E moj saranga, e po moj del vine, e po kushta prishi, o moj bukurine. Autobusët shkojnë e vinë, dhe nga jugu në verië. Autobusët shkojnë e vinë, dhe nga jugu në verië. O moj saranga, e po moj delmine, e po kushta perishi, o moj bukurine. O moj saranga, e po moj delmine, e po kushta perishi, o moj bukurine.
ne sot kemi marrë pjesë në festën e Ostermundigenit, në të ashtu quajtur Mundike Fest. Këtu jemi për herë të tretë, kemi marrë edhe më herët me një format tjetër pjesë. Kemi kaluar një ditë shumë të mirë, ne do ta kemi këtu tendën që e shefni në prapavi deri në ora 12 të natës, atëherë do të kryhet festa. Tenda ka qenë gjatë tërë ditës, në mëngjes keshmi fatë me motin, po pastaj nga dreka ndryshoj gjithçka edhe në të mirën tonë. Ne përveç se kemi pas këtu tendën gjatë tërë ditës, kemi marrë edhe me një program të pasur pjesë në bindë, dikund zgjati për rreth një orë. Kanë qenë fëmijët e shkollës Shqipe që hapën programin, pastaj ishin vajzat që me këngët e veta, me dy këngët që u paraqitën dhe u pëlqirën nga publiku shumë, edhe nga publiku vendor, edhe nga banorët e Ostermundigenit. Atëherë kishim edhe muzicient, këngëtar të njohur, sikur Armen Tërziun, Amir Hasanin, Teki Zulfiun. E kam me geni sojna, qikën e kajshis. E kam me geni sojna, qikën e kajshis. Jo nano jo, se ke lapis. Jo moj nano jo, se ke lapis. Se che la visa in ora scaduna, se che la visa in ora scaduna, o ci che le shipni sa mir, se la fa e mar, ci che le shipni sa in ora, nu che la fa e mar. Polun shota, polun shota, vani marshala. Polun shota, vani marshala. Lui shota, lui, valenta bagui. Lui moj shota, lui, valenta bagui. Ne vem pyme na elu.
paso de broma, por no ser mundiguero, red me llama, hey, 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 nunca olvide, red me llama. Kafe, me filçana, hey hey hey, pişin kafe, oh me filçana. Faleminderit, faleminderit, çok güzel, teşekkür. Që nga hera e fundit jemi munduar sa ma shumë që gjithë bashkadetarët ton të informohen sa ma mirë për mes Facebookut, Instagramit dhe vetpaqës ton dhe aty do t'ja shpalosin gjitha mundësit për aktivitetet tona që ne tradhës që ne do t'i pregadisim ku mund të marrin informata, në cila data dhe ku do të mbahet. Si risi kemi formuar komisionin për sport, kultur dhe rini, kemi komisionin për integrim, komisionin për informim dhe komisionin e gruas. Në kohën e fundit kemi integruar dhe QR kodet ku bashkadetarët tonë përmes QR kodit mund të antarsohen në shoqat dhe i lutem gjithë bashkadetarët që të jenë pjesë e aktiviteteve tona. Ne bashkëpunojmë edhe me shkollën Shqipe këtu në Ostermundigen dhe i lutem gjithë prindërit kudo që ndodhen që të informohen dhe t'i dërgojnë fëmijët në shkollën Shqipe. Kush më lun a ploni, kush më lun a ploni, e nus jam e gjithondri, e nus jam e gjithondri. Oh, Mari Maria, pak që të rëvija, oh, Mari Maria, pak që të me ishala, oh, Mari Maria, pak që të rëvija, oh, Mari Maria, e pak që të me ishala. E lui ma vedi, lui ma lui ma vedi, ti applauda ce neri, ti applauda ce neri. Oh Mari Maria, facce cura mia, oh Mari Maria, facce meriscia. Oh Mari Maria, facce cura mia, oh Mari Maria, facce meriscia. E lui ma shtati, lui ma shtati, ti aplala sahati, ti aplala sahati. Lui ma doren, lui ma doren, e ti aplala ti oren. Oh Mari Maria, facce cura mia, oh Mari Mariana, facce meriscana. Tanshon, ju falnjeri. Thank you.
Si shoqat, ne kemi marrë pjesë në vitin 2014 herën e parë. Dallimin që unë mund ta shoh, si kryetari i parë që kam qenë, edhe tash që rri pas këtyre njerëzve të ri të motivuar që udhëheqin shoqatën në mënyrë shumë të mirë. E shoh se atëherë zviceranët dinin ndoshta vetëm kebabat edhe hamburgerat tonë, kurse tash ka pas raste kur njerëzit kanë ardhë direkt edhe kanë kërkuar fli, për shembull. Edhe ne jemi habit se si fli. Edhe ata mande e kanë tregu se ne kemi fqinjin që na ka prun njëherë një pjesë, ka qenë shumë e mirë, shumë e këndshme. Me këtë duhet të them se shqiptarët më në këtë komunë nuk janë vetëm persona që duhet vetëm e hanë e premte duhet të punojnë, po janë thjesht janë të hyrë mbrenda në për familjet, nuk janë të shoqëruar vetëm burrat ose vetëm grat, po janë është krejt familja, me fmi, me krejt njifen, edhe normal ata i kanë këmbi kulturat, ushqimet, krejt edhe me këtë e shofëm se populata zvicrone në Ostermundigen, mund të them se e di vlerën e multinacionalitetit që e ka, edhe unë kum pas e kanë pas shumë interesim sot për kuzhinën shqiptare, cilën ne kemi pas sot me bollëk, kemi pas lloj-lloj ushqime klasike, tradicionale shqiptare. Nga shpije, nga kreti kemi pas. Kjo na bën shumë të lumtur kur tash në fund e shohim pjesën tonë gati të harxhuar. Edhe njëherë i falemenderoj kryesinë e shoqatës, cilët kanë arritë të bëjnë këtë organizim, këshillin organizativ të kësaj pjese këtu, mrenda, që kemi qenë ne, që kanë punuar prej mëngjezi sot në ora 7, edhe tash dhe vazhdojmë deri në ora 12. Mirë po, knasia është shumë e madhe, atë shef edhe të ftyrat e disponimin e njerëzve, prandaj edhe njerë shumë falënderës edhe ty, që gjdoher je vizitusi jonë i pa konkurent. Falënderës shumë. A kam pulla? Yes, yes, yes.